por ai entuziazëm dhe ajo emocion që ne na po shkonte në shkollë, është që nga ajo ditë ka filluar një entuziazëm në të gjithë Shqipërinë. Ndoshta kjo është java e katërt dhe në fakt do vinë duke u zvogluar ditët, jemi në ditën e 26, atë 27, tashmë nuk kam më numrim, tani them i llogarisim me të diela me të diela, por ajo që është shumë e rëndësishme është takimi që ne duhet kemi kontakt me njerëzit, bashkëbisedimin me ta dhe përgatitja e gjithë qytetarëve për të vajtur drejt kutisë votimit. Një avantazh i madh është sepse sot njerëzit në kushtet e varfërisë dhe të pamundësisë kanë pasur të pamundur pajisjen me kartën e identitetit, kështu që vendimi i fundit i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të shtyrë kartat e identitetit deri në fund të muajit prill ishte një avantazh shumë i madh sepse krijonte një lehtësi ose psikologjike për gjithë qytetarët. Tashmë edhe mundësi për të votuar. Pra nuk ka më nevojë tashmë që njerëzit të ngeleshin peng në zyrat e gjendjes civile apo të njësive administrative dhe të selektoheshin se kush ishte, kush nuk ishte për krasi i linjes për të marrë kartën e identitetit. Po, mundësinë financiare tani, për ta blerë kartën. Ajo s'diskutohet sepse është një për katër familje është baraz me një ndihmë ekonomike pra isja me kartën e identitetit. Por nga ana tjetër ishte edhe një lloj po themi presioni apo një lloj intimidimi që u bësh të qytetarëve. Megjithatë unë nuk mendoj që këtu ishte problemi, problemi që ndron tek ajo çfarë qytetarët ndjejnë sot, qytetarët ndjejnë çdo ditë më shumë që i kanë taksat më të larta, shpenzimet e tyre në familje rriten çdo ditë më shumë, mundësitë për të krijuar hapësira të reja biznesi janë të limituara, për të mos vazhduar më pastaj që me mira biznesi janë mbyllur në Tiranë apo me mira kanë humbur vendet e punës për shkak të pandemisë dhe të keq menaxhimit të situatës pandemisë. Fakt dëgjojmë rëndom se si artikulohet dhe se si flitet që Shqipëria po buqësh, por e vetmja buqëshe që shikojmë, ne shikojmë vetëm ngërdheshjen e kryeministrit tonë në maskën që ai vendos në fytyrë, sepse edhe vetë ai nuk është i lumtur dhe vetë ai nuk është i gëzuar për shkak të situatës që ka krijuar ai vetë. Një kryeministër i cili ka qenë i paaft për të menaxhuar një Shqipëri në normalitet, por e futi në krizë dhe sot nuk normalisht do të jetë totalisht i paaft për të menaxhuar një situatë të tillë që është në një situatë pandemie apo dhe pas tërmetit. Gratë janë ato të cilat e ndjejnë më shumë nga gjitha rëndesën ekonomisë, gratë janë ato që ndjejnë më shumë barën e mbajtjes shtëpisë, edhe pse burrat mundohen të jenë emigracion apo mundohen të jenë lëvizje, ato janë ato që merren çdo ditë me fëmijët, ato që merren me fëmijët të cilët flasin për studimet online, për shkollën online dhe që cilësia e mësimdhënies është skandaloze, për të mos folur më pastaj për shpenzimet e tjera që shtohen gjatë rrugës. Dhe pastaj për të kaluar ke angazhimi gruas dhe ke mundësitë që mund të ketë sot një grua, një nën apo një vajzë për të zhvilluar jetën e saj dhe për të qenë pavarur ekonomikisht. Në fakt kur flasim me shpeshherë në mentalitete të ndryshme ose edhe në ambiente mikse me burra dhe me gra, kur flasim për pavarësinë ekonomike të gruas, në shumicën e rasteve njerëzit thonë po çfarë është kjo pavarësia ekonomike. Fakt pavarësia ekonomike është identitet, është integritet, është pavarësia e gruas në familje. Jo se gratë nuk bëjnë asgjë pa burrat, se nuk do kishte familje, po të mos ishte gruaja dhe burri. Por është një lloj prestigji që gruaja krijon vetë sa një familje. Barazia e saj vjen që tek pagesat, barazia e saj vjen që tek mundësia e punësimit, barazia e saj vjen që tek përfshirja e saj në jetën shoqërore, politike dhe vendimarrëse. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim jemi të angazhuar për të pasur sa më shumë gra dhe vajza në politikë. E dim që është vështirë, e dim që është pamundur, por për hir të vërtetës janë gjithë këta burra dhe gra, po themi që na diskriminuar pozitivisht në ndoshta në listën e Tiranës ne kemi pak burra të diskriminuar se kemi më shumë gra, 60% dhe kemi gra se sa burra, por megjithatë kjo nuk do të thotë që ka të bëjë kjo, ne e kemi pasë prioritete, kemi ruajtur një balans me gjitha qarqet e tjera. Megjithatë ne gratë dhe vajzat në Tiranë kemi pasur goxha të fuqishme dhe shpresojmë që edhe në bashkinë e Kamzës të japim një element komplet tjetër. Vite më parë ka qenë shumë e vështirë për gratë dhe vajzat e Kamzës, por shkak sepse quhet zonë informale, quhet një zonë e cila ishte në zhvillim e sipër. Por sot po të shikosh pjesa më e madhe e studentëve, të cilët janë jo vetëm studentët më të mirë në Universitetin e Tiranës, por edhe që kanë
mundësitë e ecjes përpara të karrierës tyre, qofshin në anët profesionale, dhe pse jo politike, vin nga bashkia e Kamzës. Unë kam parë në strukturat e linisë ku ne kemi një pjesëmarrje goxha të madhe nga të rinjtë dhe trejat tona të lërisë që vin nga zona e Paskuqanit, e Bathorës, e Frutikulturës, e Valiasit, e kështu me radhë. Dhe ajo që të bën më shumë përshtypje është cilësia dhe cilësia profesionale tyre. Gjë që ne duhet ta zhvillojmë akoma më shumë, ta nxjerrim më shumë në pa, dhe të mos ta shikojmë bashkinë e Kamzës si një bashki tranzitore midis Veriut edhe Tiranës, por le të jetë bashkia e Kamzës si një mundësi zhvillimi, për zhvillimin e industrisë, për ta integruar më shumë dhe për të pasur një zhvillim të jashtëzakonshëm. Ashtu sikur se dha të fuqi ekonomike, financiare që vjen nga emigracioni, ta rikthejmë në një plan zhvillimor në të ardhmen. Ne mendojmë që Kamza nuk prodhon vetëm mitingje, apo vetëm revolta, Kamza prodhon edhe profesionist shumë të mirë, Kamza prodhon edhe intelektual shumë të mirë, ngren biznese shumë të mirë, afitin prurse, pse sepse ne mendojmë që sot vërtet Kamza dikur ka qenë një xhep i bashkisë Tiranës, sot është bashkim vetë dhe mos harojmë që ka një numër goxhat konsiderueshëm, jo vetëm votuesish, por edhe banorësh, të cilët duhen përfshirë dhe duhet menduar për ta. Ajo që ne mendojmë dhe që është shumë e rëndësishme, edhe ardhja e përparinës Fajut nga qarku i Dibrës në qarkun e Tiranës, në thelb të saj kishte edhe një përfaqësim të gjithë kësaj zone dhe të gjithë kësaj shtrirje, po themi, gjeografike dhe njerëzore të rinjve, të trejave, të familjeve tona, sepse në fund fundit përfaqësimi i kësaj zone është i domosdoshëm dhe thelbësor. Është disa ajo që vim Kamës, në fakt, me rimin, kemi qenë dhe në Paskuqan, kemi qenë dhe në vëndet të tjera, dhe ndryshimi dhe ritmi është i jashtëzakonshëm. Për hiç vërtetës është hera parë që ne kemi kaq shumë gra vetëm në zonën e Kamzës, dhe kjo është një merit e gjithave juve bashkë, e gjithë grupit punës, dhe për hiç vërtetës unë shpresoj që ndryshimi do të jetë i jashtëzakonshëm dhe ndryshimi më i madh dhe surpriza do të jenë kudo. Surpriz do jetë Shkodra, surpriz do jetë Paksia Madhe, surpriz Elbasani, surpriz Korça. Pra ajo që më bën përshtypje është energjia pozitive që ne shikojmë tek njerëzit. Edhe kur vim që ecim në rrugëve, në këmbë, ecim me na shkon shumë gjatë sepse njerëzit na ndalojnë, na flasin, na bisedojnë dhe duan të komunikojnë me ne. Kështu që unë mendoj që angazhimi i Rimit, sepse Rimi nuk është thjesht një deputet ose një që merret me politikë, Rimi vjen nga bota e financës, vjen si një ekspert i jashtëzakonshëm i studimit të ekonomisë, edhe në makro, se në mikro, jo në mikro na lenin e dvegjën dhe që të merrem me gjërat e vogla, lejmë gratë në mikro, por në makro në kuptimin e zhvillimit politikave ekonomike dhe nxjerrjes vendit nga kriza, kur ne sot në jetën politike dhe parlamentare kemi nevojë për individ të cilët kanë ide dhe kanë mundësinë për ta kuptuar dhe për ta zhvilluar ekonominë. Rimi s'para flet shumë, por është fjalë pak, dhe po kur jemi këshu në debate pa kamera, pa gjë, Rimi është, nuk e di shkon debati nga 3 orë, sa që i thëmë aman Adam Smithin, mos e vazhdojmë më. Por është edhe një, po themi, dua të marrë edhe një merit si timen për të kandiduar Rimin Tiranë, por është nga ana tjetër edhe një sfit që kemi dhënë dhe për parimet të dy bashkë, edhe për Tiranën, por edhe për Dibrën, për të pasur atë rezultat që ne e mendojmë dhe e besojmë që do ta kemi në të gjithë Shqipërinë. Mirë, pra, faleminderit kryetare, faleminderit të gjithëve që jemi bashkë. Siç e ke thënë, takimi me gratë në Kamës është një takim i rëndësisë së veçantë, do ta quaja, edhe besoj që edhe është special. Edhe special, vërtet. Besoj që do diskutojmë shumë probleme, shumë gjëra që jo vetëm kam zarab, normalisht përgjithsisht problemet janë pothuajse të njëjta për familjen shqiptare, koste jetese, pamundësia për të mbyllur muajin me të ardhurat që ka, çmimet e larta, probleme infrastrukture, probleme legalizimesh, probleme nga më të ndryshmet. Lësia normalisht ka një program shumë i thjeshtë për ne, unë do ta quaj një nga programet e mira që ne kemi bërë, edhe pse Lësia ka pasur gjithmonë programe të mira zhvillimore, por është pasur gjithmonë kujdes pjesa e grave dhe e rinisë, jo vetëm për faktin që kryetarja është grua dhe drejton, është një nga kryetaret e para, besoj, që drejton një parti politike. Bas Mysyne Kokalari, po Mysyne Kokalari kishte lëvizje, unë jam e dyta, pas e kemi Josefinë. Ok, po qëhem në post demokraci. Por është edhe në filosofinë e LSI-së që ta ketë prioritet grua në rinin kryesisht, besoj pikat vetëm se rinë, unë nuk duat mbajmë mund si kryetare grua,
që isha ndër të parat, po themi postkomunistë, duhet të marrë mend si njerëz që punojnë në grup me gra dhe vajza të tjera, me burra dhe me djem dhe bën ndryshimin. Ju i dham tranzicionit në Shqipëri. Absolutisht na vë gjithmonë presion me rinin dhe me gra. Kështu që thash është një Unë jam shumë mirë për veten në shtëpi me gra, kështu që edhe e dominoj çike, bëj çik presion, se ne jemi tre burra ti kemi dy në shtëpi. Është vërtet takim nga ato takimet e që mbajmë. Ti je barabar 2-2. Ti me Mirandën edhe po, me dominoja kur isha i ri, po pas 30 vitesh me Mirandën tani si tush e kena lëshuar çik krahun edhe. Si gjithë gratë. Kena bën mirë edhe për paqësimin politik. Them që kemi mbështetje absolute, jo vetëm nga pjesëmarrja këtu, po edhe nga takimet që kemi bërë. Normalisht do ta quaj takim veçantë sepse ne si burra më shumë edhe takimet elektorale i bëjmë mes vetes, i bëjmë edhe jashtë shtëpisë, ndërkohë që sot besoj do të dëgjojmë edhe problematika dhe zonjat që kemi sot prezant për ato problematikat minimale që edhe i dim, por edhe nuk i kujtojmë shpesh, shumica ka ne. Pasi janë problemet ndjera edhe probleme pa filtra që edhe pse besoj që fort që në program ne kemi nduar përfshim pothuajse gjërat bazike të një programi politik, nuk është e thënë që programet nuk mund ndryshohen, nuk mund shtohen pika kryesore që ti kemi pas 30, pas datës 30. Ne kemi pas në eksperiencën tonë programore që edhe konsultohen me grupi interesi, dash biznesi, dash familjare, grave, rinis, por them që edhe këto takime në ndimojnë që ne zhvillohemi edhe më tej për atë që do bëjmë pas 25 prillit. Ato sepse jemi edhe të bindur që 25 prilli është edhe do jetë një ndryshim shumë i madh. Nuk e meritojmë ne më këtë vazhdimsi edhe këtë situatë të rëndë psikologjike, ekonomike, morale. Nuk e meriton as Kamza, as Tirana dhe gjithë Shqipëria. Kështu që them do jetë një rezultat referendar për një ndryshim vërtet nuk do ta quaj spektakolar. Pasi nuk e do të dëshironim të ishte vërtet situata e tillë, nuk do të dëshironim vërtet që një opozitë si ne ta kishte kaq lehtë me një qeveri si kaq dobët edhe kaq të keqe për vendin, por tani situata e tillë është, duhet mobilizim maksimal që vërtet këto që kemi shkruar në letër, por edhe që do ndryshojmë me bashkëpunim me njëri tjetrin, ti çojmë përpara jo të 4 vite të lidhshme, por në 23 vite të ardhshme. Kështu që faleminderit një herë që ishit sot me ne. Nuk është takimi, unë besoj që ne më shumë takohemi post fushatës, e kemi më të lehtë. Po, kjo është vërtet sepse në fushatë në fakt ne jemi gjithkohës të shpërndar, jemi në largim dhe secili nga ne është në takime të vazhdueshme her pas here, sepse nganjëherë ne e kemi më të është më shumë çështje organizative sesa çështje propagande dhe komunikimi me njerëzit, sepse ne si Lëvizje Socialiste për Integrim me prezantim në kandidatëve tanë kemi filluar për 3-4 muash, gjë që tashmë ne kemi të shpërndarë të gjithë detyrat, objektivat dhe angazhimet tona, tashmë ne na duhet vetëm administrimi ditë në zgjedhjeve, komisionerët, numërusët, puna me njerëzit dhe rakordimi me aleatët tanë që është Partia Demokratike me Aleancën për Ndryshim për të rakorduar dhe për të çuar deri në procesin e fundit që është momentin e 25 prill për të çuar në kutinë e votimit dhe qendrat e votimit. Edhe verifikimet që kemi bërë me listat paraprake dhe me listat përfundimtare, tashmë janë në një edhe kur ka ndonjë detaj, unë sot për shembull isha ke rruga Myslimshyrit, takova një grua dhe një me të jëmën, ato ishin shkodran, kishin për 15 vjetësh që jetonin në Tiranë në rrugën Myslimshyrit, por që faktikisht gjendjen civile e kishin Shkodër dhe ju binte që të votonin në Shkodër. Dhe biles më kërkun si ashtu dhe i thash që tashmë kjo është detyra jonë e tëra për t'i evidentu ku i kemi njerëzit në mënyrë të tillë që të ngrihet gjithë mekanizmi dhe infrastruktura e asaj që është shumë e rëndësishme për sa i përket njerëzve, njohjes dhe për të shkuar njerëzit drejt qendrave të votimit. Ne dim shumë mirë që më falni se po ashtu, ne dim shumë mirë që puna me listat është bërë në mënyrë shumë gatresnare për të çuar njerëzit për të lëvizur nga një qendër votimi në një qendër tjetër votimi në momente kur ato njihen nga kryepleqtë të zonës apo nga punonjës të gjendjes civile që mund të jenë votues kundërshtar të rilindjes dhe i kanë marrë nga një shkollë, për shembull po merrnim rastin prapë edhe me njësinë dy që ishin 6 persona, dy votonin ke shkolla Sabo Dingo Abrahami, dy i kishin çuar ke shkolla Kosova, dy kishin çuar pastaj me shkollë tjetër. Pra, nga qyteti studenti i kishin lëvizur në mënyrë absurde në gjithë gjeografinë e Tiranës. Pra,
Pavarësisht nga kjo, prandaj ne funksionojmë si strukturë, si grup punën në mënyrë të tillë që njerëzit t'ua bëjmë të mundur për të informuar për qendrat e votimit, për gjithë gjërat e tjera. Megjithatë, ajo që më ka bërë përshtypje është që asnjëherë në 17 fushata që un kam bërë në gjithë jetën time politike, asnjëherë nuk më ka bërë përshtypje një vendosmëri e jashtëzakonshme e njerëzve për të gjetur emrin e tyre në çfarë qendër votimi janë dhe nga inati kur e ka shikuar që i kanë lëvizur për shkak të bindjes tyre, janë bërë aq nervoz dhe nga inat e kanë thënë këto mendojnë thotë se mua nuk do më japin mundësi për të votuar, por nga inat do shkoj të votoj dhe ndoshta do bëj diçka të tjerë kundër tyre. Pra është një sot në 2021-shin të mendosh që të kërcënosh qytetarët apo t'i lodhësh ata për shkuar të votuar në mënyrë që vetëm si e si t'ua bësh sa më të lehtë atyre votimin, do të thotë jo vetëm primitivizëm, por edhe keqdashësi, edhe shpirt ngushtësi dhe dashakeqësie e këtij grupi që për hir të vërtetës ka marrë peng të ardhmen. Na falni se ne politikanët flasim çik shumë. Unë do doja më shumë të isha në mësuese, po edhe mësuesët flasin kur bëj shpjegimin e mësimit.